Nuk e çfarë ti thuash, Edi Rama është një politikan me fat të madh. Për shembull, po të marrim zhvillimet e fundit pas të cilave u shëndërrua në Vienë nga lider rajonal, siç e tall plot lezet miku i tij Vučić në lider global, siç e ysht, me djallëzi fuga dhe kreh me idioci balla. Ky fat në deri erdhi nga Ilir Meta. Në sikuj fundit, do të kishte dekretuar për ministër të jashtëm Gjeniun Qesharak Caka, sot në krye të OSBE-s. Nuk do ishte një kaposh në majtë të plehut, por një pul që ka karis kot më kot. Tani ka shancin që të mendoj e punoj për 1 miliard njerëz që mbulon umbrella e OSBE-s. I duhet që të zgjidhë çështjen e Ukrainës dhe Krimes, të përgatis vizitën te Putin, por mbi të gjitha, është historia e Iranit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndaj mos jazini në gojë gjërat e vogla, që po e çojnë vendin ku është kryeministër në fund të humnerës. Si fat i madh, i erdhi edhe tërmeti katastrofik i nëntorit të vitit të shkuar. Ai fat ishte, në proporcion të drejtë me dhjetra të vdekur, mira shtëpia pallate të hedhura për tokë, me dhjetra e mira të tjerë fëmijë pleq, që prej 3 muaj shpresin të dëshpëruar në këtë acar dimri ndonjë zgjidhje nga qeveria që ai drejton. Ishte njëkohësisht në proporcion të drejtë me shtetin e tij, vrimë nga korrupsioni i cili rezultoi se kishte vjedhur edhe qenin në kërkim shpëtimit. Ndaj nuk e fshehu asnjë ditë kënaqësinë që i dha tërmeti 26 nëntorit, si shans i ardhur nga qielli për të dalë 20 orë në ditë në televizion, duke luajtur të gjitha rolet e mundshme të një komedie të zezë, por mbi të gjitha ato të viktimës. Vetë viktimizimi është tentativa më e mirë për t'ju shmangur përgjegjësisë si kryefajtor, i ikjes nga llogaridhënia e ballafaqimit me të vërtetat. Bëj të tjerët që t'u vi keq për ty dhe ata do të amnistojnë, madje edhe do të ngushëllojnë e do të japin një shans të ri, siç thoshte edhe vetë gjithë nga zëllim, ato ditë që vërvitej në përgërmadha me kamerën nga pas. Dhe Edi Rama, sa më hapur dele vërtete asaj se çfarë i ka bërë këtij vendi dhe pasurive të luajtshme të paluajtshme të tij në këto 7 vite, aq më mjeshtër bëhet në rolin e viktimës. E ka këtë aftësi, le të mos ja ham hakun. Në ditën e parë, si kryetari OSBE-s, gjatë intervistave dhe fjalimit të tij për urues, ai përsëriste për Shqipërinë ku është kryeminist vetëm një fjali, e cila pak a shumë ishte në thelb frikën se ne mund të bëhemi viktima të Iranit totalitar, i cili ka në shënjestër Shqipërinë demokratike të Edi Ramës. Më i qetë po shfaqet Trump se sa Edi Rama, ka kaq ditë që po përgatit rolin e viktimës, për këtë herë në rang global, duke ditur lutet që Irani të hedhë ndonjë copë rakete këtej dhe ai të bëhet kryelajm botror. Në fakt Irani hodhi disa duzina me raketa ndaj bazave amerikane në Irak, por nuk vrau dot njëri, kurse në Iranin që na ka ngritur këtu Edi Rama prej 7 vitesh. Vetëm në 10 ditët e fundit policia ka mbledhur gati çdo ditë kufomat që prodhon krimi me të cilin ai është në ortakëri të hapur. Çfarë mund t'i bëjë Irani më shumë këtij vendi se sa po i bën Edi Rama? Kësaj Shqipëria ku ekonomia u rrit gati 2 fish më pak, dhe se ajo e Kosovës, ku krye bashkiakët edhe pse i vendosi pagar, po i bien një nga një si gjethet e kalbura të krimit. Vendit ku projekti i tij kanabizimit 2015-2016 dhe shëndërrimit në bazë logjistike ndërkombëtare të kokainës e heroinës, po korr me shumicë të vdekur nga atentatet mafioze. Shihni çfarë po bën këto kohë, flirtimesh me Serbinë Vučić dhe Rusin. Hiqet si i përsekutuar nga urrejtja që shpërtheu të shqiptarët e Kosovës e diasporës, por edhe të Shqipërisë për ato që ka katranosur me konfint e po vazhdon me mini Schengenin. Kurse kur Erdogan kërcënoi hapur Ramush Haradinajin, nuk tha asnjë fjalë. Ktheheni kokën pas dhe do të kujtoheni se Edi Rama ka 22 vjet, që e ndërton karrierën e tij mbi vetë viktimizimin dhe keqardhjen që duhet të kenë shqiptarët për hallet e tij. Që në fillim të viteve 90, edhe pse braktisi lëvizjen e dhjetorit për t'ia mbathur në Greqi, nxitoi që të kthehet e të uzurponte leadershipin e Partisë Demokratike të sapo krijuar. Kur nuk ja doli, i qaravitej Pashkos, Ngjeles dhe tjerve, sikur e persekutonte Berisha me tropojanët e tij. Iku në Francë për ca punë, që sot ca dëshmitar po ja dekonspirojnë edhe publikisht, dhe u kthye në kohë të trazuara të vitit 1997. Të cilat i pasi një shans e fat të madhë për ambicjen e ti për pushtet. Hëngri një drutë të fort për të cilin nuk guxoi kur të thot arsyen e vërtet, por u kujdes që fotografia dhe dhëmbët e thyer dhe hundën e shtypur të dilnin në ballin të gazetave. U shfaqe të herë si viktimi shiksave të Berishës për ka 7 vjet në pushtet dhe nuk po i gjen dot autorit të drurit, që të marrin dënimin e merituar sepse ishte një rrahje që si vështirë se do të harroj sa të jetë gjallë.
Pas një viti riktheu Fatostanu nga Parisi si ministër kulturë dhe prap, nuk hoqi dorë nga roli i viktimës. Shkonte te Nano dhe i qahej se Ilir Meta dhe Pandili Majko donin ta shkarkonin dhe ta hiqnin qafën nga politika. Pastaj kur u bë kryetar bashkie dhe ju hap oreksi për t'i marrë Nano skarrigen e kryetarit të Partisë Socialiste, shkonte këtë herë te Meta e Majko dhe bënte si viktime Nanos, i cili akuzonte edhe si trafikant ikonash. Është e njëjta periudhë, kur te 21 dhjetori ku kishte shtëpinë atëherë, ndonjë gur llastiqesh me të cilat luajnë fëmijët e mbrapsht, apo ndonjë improvizim i vet atij sepse nuk u zbulua kurrë vërteta, i theu xhamin e shtëpisë. Këtë herë nxorri një krevat në korridor të shtëpisë dhe priste gazetare duke ju thënë se ishte viktime sulmeve të Berishës. Këto janë karamelet e doktor Berishës pshërëtinte. Gazetarët i iknin të trishtuar nga halli që e kishte gjetur atë burrë të gjatë, që rrinte i shtrirë i mbuluar nga një patanie si i plagosur nga kërcitja e xhamit. Dhe vu, kryetitulli në faqin e parë të shekullit e ndonjë gazete tjetër. Atentat Edi Ramës. Sa herë që i duhet që të dalë nga ndonjë situatë vështirë dhe të fitoj pikë në opinion përdor vetë viktimizimin duke mos kursyer as familjarët. Kështu bëri me sëmundjen e djalit kur ishte në opozitë dhe sërish me mikeshen e tij që vdiq nga tërmeti për të cilën derdhi lot live në televizor. Rëndësi ka që shqiptarët të ndjenë keqardhje e ta lënë të vazhdojnë me ambicin e tij për pushtet e pasuri, pa i kërkuar llogari. Për sa tipa të tillë shkenca e psikologjisë thotë se nuk kanë vlerë as etika e as kodet morale. Pikërisht kur duhet që të jap llogari, nisë përdor taktikën e mohim kundër sulmit e pastaj bën rolin e viktimës për të manipuluar publikun. Është vërtetuar që nga koha e Freudit dhe Fromit se ata që hiqen si viktima permanent janë në fakt dhunues psikologjik, të cilët synojnë që t'i bëjnë bisht për gjejësisë dhe dënimit. Ky individ është personi më i zënë me punë në botë, nëse bazohesh tek shfaqjet që jep nëpër televizione dhe fjalët që artikulon me mjeshtëri. Ndaj duhet u vi keq, e t'ja qani hallin. E dëgjoni Edi Ramën çfarë i thot popullit për takimet e tij gjumë më gjumë në RTV. Eh, ta dini sa rëndë është puna kryeministrit. Të gjitha ato që për njerëzit normal janë normale. Në shfaqjet e psikoindividëve si Edi Rama marrin për masa epike. Shqiptarët ftohen që ta admirojnë dhe njëkohësisht ta mëshirojnë e të vi keq për këtë person që është kaq shumë i zënë me punë të rënda e të rrezikshme. Dje tërmetin pastaj me punët e liderit rajonal për mini Schengenin, sot me punët e liderit global të OSBE-s dhe rrezikun iranian dhe që i bën të gjitha vetë, që nuk ka as edhe një minutë kohë për veten dhe familjen. Ndaj duhet jo vetëm të na vi gjuna e ta lëmë të qetë, por edhe duhet që ta falenderojmë që rrezikon kaq shumë. Edi Rama është një autoviktim serial, të cilin shqiptarve mund t'ua heqë nga kurrizi dhe ekrani vetëm një psikiatër, ndoshta edhe opozita. Sepse ka fatin e madh që në krye të ketë një djalë të mirë, të sjellshëm dhe të edukuar në perëndim si Lulzim Basha, për të cilin Edi Rama kurse si nuk do mund të guxonte të bënte as rolin, sikurse është viktimë e tij.